Të nderuar teleshikues, mbrëmë nisim emisionin debatin që rënduan. Si janë zhvilluar betejat politike të opozitës ndaj majorancës? Si janë përballur mes tyre kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha me kryetarin e majorancës Edi Rama? A ka ndryshuar stil mënyra e të bërit opozit nga ana e Partisë Demokratike? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar tre përfaqësues të Partisë Demokratike përballë tre analizëve. Luciano Boçi, deputet i Partisë Demokratike, mbrëmë mirë se erdhët. Mbrëmë. Sorina Koti, koordinatore Partisë Demokratike, mbrëmë mirë se erdhët. Leonard Dolli, i deleguar i Partisë Demokratike, mbrëmë mirë se erdhët. Mbrëmë. Dhe tre kolegët gazetar, Andi Jupe, tashmë analist, po themi veteran i vjetër, mbrëmë mirë se erdhët. I vjetër jo. Gjek Zefi, analist, mbrëmë mirë se erdhët. Opinionist më saktë. Opinionist. Dhe Ziluftar Bregu, gazetar pedagog në Universitetin e Tiranës, mbrëmë mirë se erdhët. Faleminderit për ftesë. E nisi me ju, zoti deputet, po thuaj se ka kaluar më shumë se sa një vit, por afër një vit edhe nga zgjedhja e kryetarit Partisë Demokratike, zoti Basha, dhe do doja një analizë në shkurtër tuaj, një opinion tuaj, se si Partia Demokratike e ka bërë opozitën e saj në këto një vit. Në fakt, në qovë se do e perifrazoja me një fjalë të vetë kryetarit, opozita jonë, ka qenë një opozit ballore, opozit e cila ka lëvizur me intensitet shumë të madhë si në aulën e parlamentit, ashtu edhe në mediat, si kurse edhe në atë që quhet opozita qytetare, ose themi ajo forma e protestave qytetare, ose e mbështetjeve që Partia Demokratike u ka dhënë në shumë lëvizjeve me karakter civil, që më së fundmi kanë zgjuar atë ndjenjë civile në Shqipëri, dhe që unë do e quaja një nga elementët më kryesor të evolucionit të demokracisë në Shqipëri. Dhe kur them që ka qenë ballore, them që ajo ka qenë dhe e plot në tërsinë e saj, pasi Partia Demokratike ka zhvilluar luftën e saj politike për të gjitha ato raste abuzuese të një majorance që në fillimet e saj u shfaqë tepër arrogante dhe vazhdon të jetë e tillë, si në shkeljet kushtetuese, si në sulmet ndaj institucioneve të pavarura, si në mënyrat e debatit politik me opozitën, si në rrugtimin e saj qeverisës, në raport me gjitha ato mega premtime që ajo ka dhënë. Nuk e kuptoj fjalën thjesht i butë dhe i butë në fjalor apo në ligjërim, nëse kjo është pjesë e konkluzioneve, pasi është dhe pjesë e debateve që ne do bëjmë, pasi ka një diferencë shumë të madhe midis asaj opozite që ne po zhvillojmë dhe opozitës që është bërë dikur. Ne mund themi më butë, më e fortë, unë nuk e di nga cilat parametra ju e përcaktoni një gjë tillë, por në qoftë se unë i referohem asaj opozite të djeshme, e cila ka qenë bojkotuese, destruktive, me aksion militant anarkik, ne kemi një opozitë konstruktive, edhe ofruse dhe vigjiluse. Normal jemi vigjiluse, sepse nuk mund të lejojmë shkeljet të kushtetutës dhe të ligjit në vazhdimësi nga kjo majorancë. Kur dëgjoja, isha duke dëgjuar koncertin simfonik në pallatin e brigadave nga përmarrjen e statusit, atë që kishte organizuar qeveria, zoti Rama, dhe dëgjoja ato fishekzjarre të festa e PD-s, si koncert vitin 36 më ngjante. Ishte kjo çështja e muzikës, domethënë. Po, ajo ndoshta çështja e muzikës, po. Ndoshta problemi që ndodhet me çështën e perceptimit, varet nga perceptimi dhe kush ishte do ta atakoj këtë sepse e the shumë mirë pasi nëse i referohemi ngjarjeve, dihet shumë mirë kush është drejtimi, cili e ka drejtimin e qeverisë dhe cili mund ta bëj si në vitin 36, normal që i takon ky kompliment i takon Ramës në tërsinë e saj dhe në koncertin vitin 36 opera këndohesh nga këngëtare e famshme, kështu që ka një lloj ngjashmërie dhe mos dalim nga konteksti se ka një përputhje që në fakt jo, ma dhatë si ndim dhe në fakt jam mirënjohës për këtë pjesë sepse vërtet ashtu ishte. Ndërsa pjesa tjetër e bërjes së opozitës, vërtet ne kemi bërë një opozitë tepër efektive. Këtu duhet llogarisim që jemi në kushtet e asaj që është thënë dhe stërthën. Kemi një super majorancë, sikurse kemi një opozitë të minimizuar në normat e saj, por forca e fjalës së një opozitari është në frekuencë më të lartë se sa forca e një pozitari, pasi vlera e shumë mandateve zvoglohet, vlera relative kur janë shumë. Dhe kjo ka bërë që zërat e Partisë Demokratike në parlament dhe në media të jenë më të fuqishëm se zërat e pozitës.
mos harojmë që ka dhe një shprehje që unë doja ta thoja, zullumi kputet kur trashet, majoranca rrëzohet kur ajo zmadhohet. Dhe ne jemi në kushtet e këtij perceptimi, qoftë nga ne si opozit, qoftë edhe nga publiku. Ne do vazhdojmë që ndrojmë fort, si kurse në salën e parlamentit, do vazhdojmë të bëjmë atë pjesë të luftës politike edhe në emisionet televizive, në daljet mediatike, në deklaratat politike që dalin nga Selia dhe Kuvendi, si pas grupit ton parlamentar, sigurisht që do vazhdojmë të organizohemi dhe duke përkraur në mënyrë permanente të gjitha ato protesta që janë civile, qytetare, që unë i cilësova, që vërtet janë një nga elementët kryesor të faktit të rritjes së dhe ndërgjegjësimit të themi qytetarisë, pasi kjo qytetari bën analizën dhe ballafaqimin e saj shumë të saktë dhe të thjeshtë, cilat janë premtimet dhe cilat janë realizimet. Pra lufta politike nuk mund bëhet sot midis skaluarës, çfarë është bërë dhe asaj çfarë po bëhet, por çështja është midis premtimeve që duhet të ishin realizuar dhe që duhet realizohen. Pasi asnjëri sot Lant nuk mund të minimizoj, të ngatroj legalizimin falas me procesin e legalizimit falas. Nuk mund të ngatroj depistim falas me shëndetësi falas. Ose gjëra të tjera të cilat duhet jenë dhe do jenë pjesë besoj e këtij. Sorina, ju përfaqësoni atë, po themi atë grupim që janë të rinj në Partinë Demokratike. Jo vetëm dalja juaj për të parë mitingun e parë që mua më ka bërë përshtypje, po dhe jo vetëm ju, po dhe shumë të rinj të tjerë, madje po më pyeste zoti Jupe, kush është ajo, e tjetje, mua merdi edhe mirë edhe keq, sepse ka dhe që së njojnë, si edhe shumë të tjerë në Partinë Demokratike, që janë të rinjë, por ka dhe që të njojnë. Tani, ky grupim të rinjsh të ofruar në Partinë Demokratike, në këto momente, në këti një vit, që ka ndodhë me ju të rinjë? Që keni bërë dhe qëfar keni dhe në Partinë Demokratike? Partia Demokratike, që pas zgjedhjeve të 23 qeshorit të kaluar, ka nisur fazën e saj të ristrukturimit, të reformatimit, dhe në të njëjtën kohë ka bërë dhe pjesën opozitare brenda parlamentit dhe aktivitetin e saj jashtë saj. Mund të themi që kemi qenë pjesë shumë aktive, që në fillimet e saj të procesit ku kemi pasur regjistrime të reja, kemi pasur një rikonfirmim të antarësisë, kemi pasur regjistrime të brezit të ri, jo vetëm të njerëzve të rinë të partisë, po dhe të brezit të ri, dhe cilët kanë shprehur hapur dëshirën për të qenë pjesë e partisë demokratike. Çfarë duan të futen Partinë Demokratike këta të rinë? Ju si koordinatorë që keni qenë më afër, çfarë inspiron ata? Mund ta them me bindje që njerëzit të cilët u angazhuan për të marrë me procesin e regjistrimit ishin vetë të rinj, që nga mosha, nga profili, nga vizioni që kryetari saj zoti Basha i ka dhënë kësaj partie. Dhe i ka ndier vetëm vërtet shumë afër me profilin e kryetarit. Në momentin që kryetari t'i jep besim, të motivon, të inkurajon, atëherë kjo forcë bëhet dhe vetiu forcë të rinjve. Dhe e them me bindje të paktën për pjesën që un kam mbuluar qytetin e Korçës, që Partia Demokratike po afrohet ndjeshëm me rinin. Dhe nuk e kanë gjetur të rinjt më, po themi atë inkurajim ose motivimit e Partia Socialiste, si që ka qenë për para, të lideri Saj Rama, por janë afruar të kë zoti Basha. Dhe për shkak të moshës, të vizionit, të shkollimit të tipe, perëndimor, dhe inkurajimit që a i ka bërë të rinjve për të hyrë në Partinë Demokratike. Ju përflisim vetëm për degun e Korçës, por në fakt kjo të rinjve, unë e shikoj në shumë degë të tjerë. Është në të gjithë Shqipërinë e njëjta frymë. Ku flasë për Korçën, që një nga rrethet më kryesore që ka Shqipëria dhe ka qenë prioritet i Partisë Demokratike, sidomos jugu i Shqipërisë, mund të them që ky rezultat është në të gjithë Shqipërinë. Ne kemi një rikonfirmim të antarësisë, kemi rimbushur numrin e antarëve që kemi pasur, plus 30% më shumë. Tani këta të vjetrit si ndjenë, pa mirë të rinë të futëm. Absolutisht shumë komot. Ata nuk janë të kënaqë, Sorina, mos ma thuj që janë të lumtur ata, kur shikojnë ata atë lumin e të rinjve që futën aty, po dhe thënë në e zumë vendin. Jo, sepse ata ka qënë të rinjë vetë, kanë pasur një eksperiencë dhe një kontribut të shumë të vyër brenda Partisë Demokratike. Ne i kemi pjesë të strukturave tona drejtuese, sepse Korça i mbaroi zgjedhjet në përseksione, zgjodhi dhe kryetarin e saj të ri. Mund të them që kemi një alternim shumë të mirë të brezave brenda antarësisë,
të strukturave drejtuese dhe të kryesisë të partisë. Kjo shikohet në zgjedhje, në zgjedhjet lokale ose zgjedhjet e bregjishme? Nuk mund të them që zgjedhjet lokale mund të jenë barometër matë, sepse janë diçka lokale, ne do ta matim forcën tonë në 2017. Nardi, sakt. Çfarë ndodh në bazë, Nardi? Tani e mbaroi Partia Demokratike atë që synonte si organizim dhe në që fazi? Jemi në procese sipër dhe po thuaj se jemi në kufit e 10 degve në rase nuk gaboj, ende pa përfunduar dhe më të në proceset e zgjedhjeve, për drejtuesit kryesor, pra kryetarët e degve dhe antarët e kryesive, dhe sigurisht që mbetet Tirana, që është në procesin para përgatitor për të kaluar në procesin zgjedhor. E vërteta është që ka një dinamik shumë pozitive. Do të thoja dhe besoj që dhe kolegët e mi, por edhe analistët, por edhe vetë do më thënë antarët dhe qytetarë tjerë, vumre që pati një ringritjet me një hershme. Pra unë dijem shumë shpet më të fort nga jo rënja që pësuam do më thënë 23 qërëshorë. Gjë më thënë ringritjet, Martin? Ringritjet do të thotë në kuptimin e parë është shpirtërore. Do të prurje të reja? Jo, e para dhe kryesorja për mua është rifitimi besimit tek Partia Demokratike shumë shpejt në periudhën post-zgjedhore. Pra që në muajin shtator njerëzit filluan më një herë të konstatojnë, sidomos që në muajt e parë të qeverisjes Rama, mënyra degraduese që filloi kjo qeverisje, arroganca, cinizmi dhe shumë elementë të tjerë, krijuan me njerë përshtypjen që pas kemi gabuar diku, por jo kaq shumë raport me rezultatin që morëm. Dhe njerëzit automatikisht fituan besimin që forcët tyre politike mund të ketë patur gabime, mund të ketë patur gafa në disa raste, por sigurisht mbetet një forcë shumë serioze dhe shumë pro-europiane. Kjo vjen nga brenda antarësisë. Dhe si po bëhet opozita? Vazhdojmë me pjesën e ndjesisë, sepse pjesa kryesore e shpirtërore, dhe pasaj vjen pjesa e organizimit që është procedura tekniko-statuore e tjera e tjera, dhe vim ke pjesa opozit bërjes. I bashkangjitem asaj që tha Zoti Boçi që nuk është thjesht e koncepti një opozite ballore. Ajo që është pjesa më e rëndësishme është një opozite me këmbë në tokë, bazuar në argumenta dhe në koncepte të qarta duke dhënë alternativë. Është një nga rastet e ralla në këto Shqipëri të 20 e disa viteve, që kemi një opozit e cila nuk frynë bilbilat, nuk përgorë megafonët, nuk mbyllgojë në mënyrë demonstrative, nuk luan në version e show, por reagon në aspektin parlamentar, duke dhenë opcionin... Keni Berishën sa mbyllur 100 deputete. Për qëfarë, mos ka mbyllur gojën Berisha dhe ka dalë, i ka rënë bilbilit Berisha. Ka marrë megafonin Berisha, që themi do më thënë gjërat në emrin e tyre. Dhe për më tepër, ajo që është shumë e rëndësishme, është që si rallë herë, kemi një opozit konstruktive dhe bashkëpunuese për çështjet madhore, si kundër është pjesa e ecurisë së vendit për... Në thëhet të reforma teritoriale. Jo, s'kam lidhje, jo të lutem. Të lutem. Kush është çështje madhore? Po të thash ishte çështje e marrjes së statusit vendit kandidat, ku për herë të parë opozita mbajti qëndrim pozitiv dhe nuk kundështoi majorancën. Ishte iniciatore e rezolutës përbashkët. Të përbashkët. Për më të marrin e status. Statusin e mori opozita. Jo. Opozita e mori sepse ka bërë punë e saj kur ishte majorancë. E mori opozita. Por statusin, të lutem, zoti Qafoku, statusin në radhë parë e morën shqiptarët. Radhë dytë? Në radhë dytë Shqipëria. Dhe pasaj politika. Të këtu të politika, të kamo... Atere, politika doni të avëm në një kandar. Po ju them, është 90-10. 90% për PS-n? E PD-s. Një status, të lutëm, një status i marë... Merë qeveria, fillim status. I dashur Qafoku, është një status i marë... Të lutëm, është një status i marë de facto në dhjetor të vitit 2012. Kur një opozita së kohën në majoranë sot totalisht jashtë vëndi dhe hapsire, refuzon të miraton të dy ligje gjysmë që... Europianët i kërkuan në formën e një bashkëpunimi me sforcave politike, jo si mos realizimi 12 rekomandimeve të bashkimit Europian, sepse ligji ishte përfunduar, të dy ligjet, si për administratën, si për në punësin, regulloria e parlamentit ishte përfunduar dhe ju tha ju lutem votojni,
A kishte veprim më të thjeshtë se ngritja e kartonave? Nuk ishte. Megjithatë nuk u krye. Dhe nga ai moment nuk pati ndonjë rekomandim të ri ekstra që them që kjo qeveri përmbushi rekomandime 2 a 3 të reja që përcaktoi Komisioni Evropian. Pasi vini qeverisë nuk e mori për të demokratike. Zan, një sqarim. Se duhet domethënë problemi qëndron që kemi bërë një punë 6 vjeçare dhe pastaj një vit përmbushje. Absolutisht ka kontribut Partia Demokratike. Por atëherë dhe 19 me 10 në ardhmë. Po 19 me 10 pra, qoftë në aspektin kor, 6 vite me një si mund të ndahet balanca? Këtë termat juridik. 50 me 50. Sepse ju thatë që e mori qeveria, e mori shteti. Fillim e merr qeveria. Po jo, e merr shteti. Dhe kur ishe Partia Demokratike, NATO, nuk mund të thosh që e mori Partia Socialiste. Jo, e mori shteti, shteti, shteti dhe shtetarët. Ndërsa qeveriet janë përkohshme, ndrohen sipas situatave të ndryshme politike. Nuk mund të themi që e merr qeveria ose duhet të themi që e merr shteti ose është bashkëpunim i politikës. Dhe ai raport që dha Nardi është efekti i historisë së marrjes së statusit të vendit kandidat, sepse ngritja e kupës nuk është i gjithë procesi. Dhe dhënia kupës pikërisht elementeve që sot janë në qeverisje. Por procesi është shumë i gjatë, ka të bëjë me një proces gati 10 vjeçar dhe në këtë 10 vjeçar ndarja në përqindje dihet që kontributet e qeverive pastaj lëvizin sipas përqindjeve. Në shumicë absolute që ishim ne në pozitë atko. Dhe në pakis sepse marrveshjen e stabilizim asocimit është iniciuar nga qeveria Nano apo jo? 10% marrveshja është iniciuar nga qeveria Nano. Okej, fillon procesi, fillon biseda tani me kolegët. Zoti Jupe, i dëgjuat të tre profesorë të Partisë Demokratike, keni nderin për të bërë pyetje dhe analizën. Faleminderit. Unë radhë parë uroj sukses dy të rinjve që kanë ardhur në udhëheqjen e Partisë Demokratike. Ata sot janë të mandatuar, nuk janë të zgjedhur, por kur të mblidhet kuvendi, besoj se do të gjejnë vend në strukturat e reja të partisë. Tash unë situatën në PD nuk e shikoj kaq rozë sa e shikojnë këta. Ne e shikojmë blu në fakt. Ne e shikojmë shumë blu në fakt. Jo, ju e shikojmë me dritë. Ju e paraqitet shumë rozë, më vjen keq, pak të sipas meje. Dhe unë kam disa fakte për këtë që do t'i them. Tash kaloi një vit që kur u zhvilluan zgjedhjet. Megjithatë, në Partinë Demokratike akoma nuk ka mbaruar zgjedhjet në forumet lokale. Dhe unë këtë nuk e quaj normale. Në fund, një gjë e tillë duhet të kishte përfunduar të pak. Në degët e keni fjalën. Po në degët pra në degët. Vetëm Tirana ka mbetur dhe po në fund po kemi hyrë në vitin e dytë. Pra pas 23 qershorit kemi hyrë në vitin e dytë. Kur një proces i tillë sipas meje gjithmonë mund të kishte përfunduar brend. Në vitin e dytë të kujt? Në vitin e dytë pas opozitës. Pas zgjedhjeve. Dakor, po ja erdhi 23 korrik. 23 korrik zgjedhur. Zoti Juve, nëse më lejohet një ndërhyrje vogël. Po, po, mund të ndërhyjë në sa do. Lëvizin edhe nëpërmjet taktikave të tyre. Mos harroni që proceset zgjedhore krijojnë një klim ngroje tek strukturat dhe entuziazëm politik. Dhe parafrimi në momente zgjedhore i zgjedhjeve brenda partisë çliron dhe jep sinergji brenda strukturave. Pra mos bëjmë atë kritizerin, pra, ulame mos bëjmë kritizerin, jo, mos bëjmë kritizerin për çështje kaq formale sepse mund të jenë zgjedhje edhe taktike. Zot Jupe. Dhe jo vetëm thjesht që ne sepse kjo nuk tregon kjo nuk tregon që s'kemi aftësi për të bërë zgjedhje të shpejta. Jo, jam të kujdesshme. Një parantezë në raport me atë që u that për shtrirjen kohore. Të shpejt, nuk ka lidhje, nuk është kundështuese. Është më tepër shpjeguese sepse dhe ju në formë pyetje e drejtuat. Ka patur një proces i cili është shpjeguar disa herë, besoj nga shumë edhe nga drejtuesit e partisë dhe nga Zoti Basha, po dhe ne gjatë gjithë periudhës kemi operuar në teren, i cili është fokusuar për herë të parë në kartelizimin dhe digitalizimin e antarësisë. Dhe është një proces i cili kërkon kohë. Në qoftë se doni të dini në thelb, kjo ka qenë arsyeja kryesore. Po krijohet një databazë të dhënash e unifikuar, perfekte, e cila bën sinkronizimin që në momentin që fillojnë zgjedhjet në grupimin tonë më të vogël që kemi seksionin, që digitalizojnë të gjitha të dhënat, kalojnë me njëherë në qendër dhe ne automatikisht mund të verifikojmë shumë elemente të tjerë që kanë të bëjnë me këtë. Ka qenë një proces i ka kërkuar kohën e vetë, si nga pikpamja e organizimit në aspektin logjistik, ashtu dhe e zhvillimit në teren. Dhe le të mos harojmë që kemi një shtrirje të gjerë dhe në shumë vende territoret shqiptare
dhe vendet ku ne kemi akses janë edhe teritore malore, zonat vështira që kanë kërkuar kohë fizike. Kaq. Mund të vazhdoj? Po, po, falni, po, edhe një ndjesë për ndërhyrjen. Jo, s'ka problem. Unë kam pikë pamjen time, unë mendoj që për një vit mund të kishim mbaruar këto. Sepse ju akoma nuk keni për shembull të caktuar një datë të kuvendit kombëtar. Kanë thënë në dhjetor, janar, shkurt, marrës, prit, tani, di, që unë nuk di që, që ju të, të kini një kuvend kombëtar i cili do të zgjedhë këshillin kombëtar drejtues të partisë. Pra jemi korrekt, po nuk kemi akoma një kuvend kombëtar i cili do të zgjidhë këshillin kombëtar drejtues të partisë, i cili pasaj do të zgjidhë kryesin e partisë dhe forumet të tjera. Mirë, po ne tani kemi hirë në vitin zgjedhor. Në qershor të vitashëm do bën zgjedhjet. Edhe unë mendoj që ju jeni të vonuar në këto reforma brenda partisë tuaj. Përveç saj, unë nuk shikoj që ju, pas daljes në opozitë, të keni ngritur një grup pune që të përpunoj një program të ri politik. Tani, vëndi ka hyrë një fazë të re, dhe një parti politike ka nevojë të shikoj çështjet e programit. Ne po avancojmë kush në integrimit, për shkak pas por, strukturës, besoj se kur do? Pas ngritjes strukturës lart. Pra pas ngritjes së strukturës e cila nuk dihet, më fal, e cila nuk dihet se kur do të ngrihet, jo. Atëherë do të filloj puna për programin e ri dhe statutin e ri, të cilin unë konsideroj që duhet bërë paralelisht. Sepse ka njerëz Partia Demokratike që mund të ngrihet grupin e statutit po punohet për statutin. Pa statuti po punohet. Edhe për programet po punohet. Por nga pikpamja teknike gjithmonë. Mirë, pra pranohet që po punohet, sepse është e domosdoshme të punohet. Se kur do mbarojnë tani unë nuk e di. Pra unë i përmbaj pikpamjes që Partia Demokratike në reformën brenda saj është e vonuar. Dhe kjo po i nxjerr probleme dhe vetë Partisë Demokratike. Duket sikur ka një ngërç midis brezit të ri të partisë dhe brezit të vjetër, që e shikon veten të përjashtuar tashmë. Dhe nga ky ngërç pasaj vijnë këto vonesa. Kjo është lidhur me zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Për çështje të tjera flasim, po perceptivisht. Zoti Zefi, është i treti emision që unë marr pjesë për çështjen e opozitarizmit të Partisë Demokratike dhe sa fillon emisioni, ne bijem prapë në nivelin e ristrukturimit, reformatimit, riorganizimit të Partisë Demokratike. Kjo është për të shqetësu për mua, dhe është momenti më shqetësues, pasi kemi një vit që ne përflasim për doktrina, përflasim për teori, për politike, përflasim për teza, dhe sa herë që vim për balë përfaqësuesve të Partisë Demokratike, është ideja tani, jo po ristrukturohemi, jo po Shqipëria është me male, kemi vështërsi me shku atje, me organizu, po bëjmë digitalizimin, se partia ishte, kene arrit dhe aty sa thoni, ishte në gjendje shumë të keqe, ishte katastrofë. Situata ne nuk i thamë këto, po me qëse i thoni ju. Po jo, jo, po nuk është, dhe, nuk fletë vetëm ti me partijës, ka në ardhe dhe tjerë. Po flasin po e këtu të pak. Mi pra, dhe ti atë këthej, dhe tani që ne po bëjmë digitalizimin, po bëjmë ristrukturimin, po bëjmë zonja tha, po bëjmë edhe një herë tha rikonfirmimin e antarësisë. Është për herë të parë digitalizimi dhe në rang Shqipërie dhe në të gjitha. Po kemi një vit. Se ka bërë si partik. Asi partik se ka bërë digitalizimin e të dhënave të antarësisë. Më falë zilë. Pse se ka bërë PSOE, a kjo s'do me thonë që unë. Jo, është rrisi. Dakor, pra, shumë mirë që e bëjnë. Po kemi një vit që merremi me këto dhe ne nuk kemi dëgjuar asnjë tezë politike, asnjë doktrinë politike. Zotria thotë ne kemi taktika tona. Po unë po të them që taktika pa strategji është rruga për garazh. Doktrinat politike janë përcaktuara. Jo, po janë përcaktuara se partisë, kështu që. Atëherë, unë po përpiqem të jap opinionin tim pikrisht për këto që ti i ketë përcaktuara në programin dhe në statutin. Që njëra doktrina është për atë. Dhe unë po e analizoj opozitarizmin e Partisë Demokratike në tre grupime ose në tre elemente që janë shumë të rëndësishme në shtetëformim. E para, që është shumë rëndësishme, mendoj unë, është çështja ka problem. Pra, kemi të bënë me tre boshte kryesore në cilët duhet të ishte fokusuar opozitarizmi i partisë. Me politikën e jashtme, në politikën e brendshme dhe në vendosjen e shtetit ligjor, dhe e treta, shumë rëndësishme dhe kjo, në çështjet ekonomike të vendit.
Mos harroni një gjë, që elementet më të rëndësishme të opozitarizmit fillojnë me çështjet e armëve kimike. Ju më thoni jeni i djathtë ndërkohë që u vendoset majtas. U vendoset kundër demontimit të armëve kimike në Shqipëri. Cila është djathtizmi këtu? Shkut në internacionalizmin e vjetër që social imperializmi sovjetik e edhe amerikan e tjerë e tjerë. Nuk ka kaq ndicje politike e mydhim këtë, po e lo këtë, e di që nuk ju pëlqen kjo se u vendoset gabim, u rështuat gabim, por nuk ka rëndësi. Atëherë, po shkojmë se jam dakord me rështimin e gjithë. Do të vetë vulosni apo do të shkojmë me edhe ndonjë mendim domethënë. Jo, më unë do flas një herë, pastaj do dëgjoj. Unë do dëgjova deri në fund dhe me respekt më të madh edhe për çështjet malore edhe për vendosjet e. Po më ju dëgjoni vazhdimisht për çështje po. Tash ta mbaroj këtë analizën time unë, ashtu siç e mendoj unë. Mendoj. Ë? E dyta, shumë e rëndësishme edhe kjo. E lash këtë çështjen e politikës jashtme, për mos i referohem se keni kulmin e politikës e marrëdhënieve politikës jashtme e keni me vizitën e zotit Berisha në Paris për çështjet e mujahedinëve para ca kohësh. Ky është kulmi për marrjen e dyta për hyrjen NATO, sëmos e jo, jo, për çështjet e mujahedinëve. Ta marrë mos e ke humbur nga. Jo, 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 nuk e kam humbur, unë e kam të fotografi me vëmendje. Mirë. E dyta që është shumë NATO jashtë herët. Edhe marrë. E dyta që është shumë e rëndësishme. Po thej është kulmi kur vendosja i politikës jashtme thash. Po pra pika më e lartë. Politikës jashtme. Për gjatë këtij viti, kulmet janë kulme. Gjatë këtij viti, gjatë këtij viti të opozitarizmit, nuk flas për kohën kur keni qenë në pushtet. Un kam ardhur këtu të bëjmë një përshkrim të këtij një vit, a është një vit apo jo, të opozitarizmit tuaj. Nuk po flas për çështë gjatë kohës që keni qenë pushtet, se pastaj duhet. Po ju dëgjojmë vëmendje. Smarojmë kurrë me atë. E dyta, çështjet e vendosjes së shtetit ligjor, që janë shumë të rëndësishme, duke filluar që nga ndërtimet pa leje, u vendosët kundër. Ishit kundër. Ndërtimet me leje tani mos bëni. Tashi, ta mbaroj unë pastaj. Jo, jo, s'po bëj definicion fare. Vetë korrigjoni për gjatë fjalës. Ta mbaroj unë pastaj vazhdojmë. Mbaroj tashi. Atë gënjeshtra tashi unë. Jo, nuk po them gënjeshtra. Disa gënjeshtra do t'i korrigjoj unë. Nuk do bie në nivelin tuaj, nuk do flas as për gënjeshtra as për asgjë. Unë po them atë që ju për çfarë niveli keni fjalë? Për çështjen e vokabularit, se kaç keni ju? 50 fjalë keni në vokabularin tuaj, e gjithë partia. E tha kryetari sot në partë. Kaq. Atëherë, për çështjet e shqyrshur, unë do vi shpesh në emisionin që do jeni ju që pasoroj vokabularin tim. Po jo, un jam individ, un jam individ. Un jam individ, po prirje zhvilloi parti, zhvillojnë parti prirje. Na rekomandonë ndonjë fjalë Lora, ndonjë. Tani je opinionist. Sa liberishën ti. Je opinionist për dhënë vlera për individ. Atëherë, vlerësime për individ apo ta mbaroj opinionin politik se unë s'po kuptoj. Ideja është se kanë ardhur këtu, kanë ardhur këtu personale me. Unë s'po thyej njëri. Jo, më s'po thyej njëri. Jo, ti s'po. Ai më thot gënjen. Unë po them, unë nuk gënjej. Ju keni qenë kundër vendosjes ligjit për ndërtimin e Ramës si duket domosdoshmë. E mos harroni gjë, po le Ramën, Ramën punë, jo, s'ka punë me Ramën. Ora un nuk po Berisha punë vet, po jesh paske punë me Berisha. Po paske shumë punë Biles, aq shumë sa nuk kam punë se është lideri juaj. Un si mamash se Berishti, un kam ardhur këtu për opozitarizmin mor zotëri, jo për qeverisjen. Në momentin kur më thrasi zotëria për qeverisjen, do flas për qeverisjen. Është Lulzim Basha sot. Ora më duket se ke ardhur me pa zhurmusin këtu. Un po them, po ne zhurmus. Po zhurmusi po bën. Se e keni, e keni. Po ti thua mua shikoj çeverisje. Un kam ardhur për opozitën ti thua shikoj çeverisje. Po çfarë do të thon? Po pasuroj pak vokabularin tënd në këtë rast. Çfarë do të thon kështu? Igje këtë do të bëj. Që vazhdosh po të dëgjoj. Që vazhdosh po të dëgjoj domoshta. Po s'po nuk po lën të mbaroj. Vazhdosh po të dëgjoj domoshta. Dua që të ndihmoj që të bësh opozitë. Shumë faleminderit. Mirë njohje. Jo. Prandaj dëgjoni. Un po them që ju vendoset në anën e kundër të ligjit, ndërkohë që duhet të vendoseshit për kundrejt dyftyrësisë së zbatimit këtij ligji. E dini ju që për çështjen e ndërtimeve të paleje ka element rreth Partisë Socialiste të cilët ndërtojnë paleje? E kemi denoncuar në parlament. Ku i keni denoncuar? Asnjëherë nuk i keni denoncuar. Me fotografi. Pse nuk i denonconi ju? Ju nuk i denonconi se në partinë tuaj ka njerëz që ndërtojnë pale. Ju keni nuk i denoncojmë.
Po si ke denoncuar po parlament me fotografi në media. Ke denoncuar me fotografi. Që nga ndërtimet te aksi i Tiranë-Vogël dhe deri ke zoti Kokdhimani që para. Çfarë jeni marr vetëm me Kokdhimin? Jeni marr vetëm me Kokdhimin dhe keni harruar. Vet kryetari Drama. Ne keni harruar. Edhe vet kryetari Drama. Që në të gjitha entet vendore që ju qeverisni. Atëherë të bashkullu me entet e Partisë Socialiste rreth rrotull. Po ndërtohet jeni bërë pal me jo me Partinë Socialiste, me segmentet caktuara të Partisë Socialiste. Zoti Zefi, a do më lesh një minutë të jap një po deshi t'jap emra? Lutem, më jep fjalën se është rast personal. Por po themi gjë. Ju nuk mundeni të ngriheni nga t'jap një argument se kam shumë personal. Pasi ju referova Koço Kokdhimës, në fakt është mungesë etike se s'duhet përmend emrat e deputetëve. Atëherë nëse i ke ndjekur seancat e parlamentit, kam qenë un personalisht që kam denoncuar me foto veprimet antiligjore të bashkisë Fier. Un me foto, me emër të saktë. Dhe nëse ju nuk ishini këto fakte, do nuk don. Po të bashkive ku qeverisni ju, pse nuk i keni denoncuar? Bëhemi shumë anshë. Sigurisht në vazhdimsi do i bëjmë dhe ato nëse bashkive që qeverisni ju. Nëse do ketë ankesa nga qytetarët, po ndërtimin paleje të presidentit që është pjesë e juaj, pse nuk i keni denoncuar? Tash nëse do flasësh për opozitarizmin, bëja atë doktrinën e tillë që edhe ne ta kuptojmë, mos dalim në raste kaq. Ju kërkoj ndjesë për ndërprerje publicitare, zoti Zefi, kërkoj ndjesë për ndërprerje publicitare. Publicitet rikthimin pjesën tjetër të emisionit. Ne shohim të më qartë se sa të rilindja, turrën të rrejnët gënjen, 300.000 vende punësh, ndërci falas, legalizim falas, rend brenda 300 ditëve, asnjë alternativë. Asnjë vlerë, dhe kjo është arsye, sepse sot vlera nuk është parimi i kësaj qeverie. Ne jemi promotorë zhvillimit, përmes punës ndeshme, përmes virtyteve më fisnike të njerëzit. Ne kemi detyrë të madhe të japim krah shpresës së dibrandëve të gjithë shqiptarëve, të lirisë, të zhvillimit, të mirëqenies, standardit evropian dhe të barazisë para ligjit për çdo shqiptar. As gjëtëve nuk kanë sjell përkeqësi në çdo fush, duke nisë me ekonominë. Taks pas takse, ja morën shpirtin biznesit, ja morën shpirtin konsumatorit, kredia në nivellet më të ulta. Vendet e punës po treten si bora në diell. Siguria në parametrat e vetë më të këqi. Jemi këtu për t'i dhënë shqiptarëve një platformë zhvillimi, një alternativë të vërtetë dhe jo rren, për të krijuar mundësi për punësim, për prodhim, për mirëqenie, për siguri, për një të ardhme të sigurt dhe për një ekonomi të fortë. Dhe ky vizion është detyra e tretë e rëndësishme e këtij kuvendi dhe drejtuesve që do dalin prej tij. Këto 10 muaj zhgënjimi thell popullor me zullumet e dyshës Rama Meta ka patur dimensione të jashtëzakonshme. Mashtrimet, zullumet, përkeqësimet ndihen kudo. Asgjë e mirë, por përkeqësim në çdo fush. Duke vazhduar me perspektivën për të nesërmen, me sigurinë e jetës, me demokracinë në vend, përkeqësim në të gjitha fushat. Ne kemi një objektiv ta bëjmë Europën të bjerin se vda me Shqiprin, po mund të kemi objektiv që ta bëjmë opozitën të bjerin se vda me ne, ashtu si kunder edhe ne s'mund nga kërkohet kjo gjë, ne kemi qënë dhe do t'jemi absolutisht gjithë përfshirës në njohjen e meritave të gjithë kujt për arritjen e drejtueshme, ftesat tona janë për të gjithë, që ne të ecim bashkarisht edhe me reforma. Reforma në drejtësi është një sfidë për bashkët, ne duam të bëjmë ato bashkërisht. Për reformën territoriale kemi qenë të hapur, dhe jemi të hapur deri në sekondën e fundit, nëse opozita ka opsion për të realizuar objektivin deri në fund të këtij sesioni. Ai bashkëtari tjetër që i thot, u kërkojnë me të arrestu, po së të arrestoj, nuk me latë më roja fjallë. Kur në jetën time, nuk kam në ju vetës si dhejoj kur, të quaj, të shaj, një qyretare, një bashkëpunëtore, një njëri me fjalë prostitut dhe kurvë. Kur? Haroj se e përdoj këtë fjalë. Kur në njërë si kryeministra apo president nuk jam lejuar vetën të agresoj me fyrje, sharje, qofë dhe njëri të vetën, për faktin sepse ajo është një abuzim dhe nuk lejohet. Për faktin sepse ajo është një praktik e botës që ne lam pas.
ishte me mëseu që u thoshte njerëzve të varnë këtu të varë aty të bëj këtë të bëj atë apo drejtues të tjerë. Morët vendim pse unë citova fjalët që zotria i adreson te ministres dhe të shoqës së ministrit dhe një të trete. E di si mjeni dukur banorët fermës Orvullit, derave. Se vetëm aty, sharja ofendimi është lavdrim. Në vend se ti thoni kreu tuaj, se ne nuk banojmë kur sharjet e tilla. Po ju e ndigjuat këtu, kura ju përdojte fjalët më të pa imaginueshme nga jo platformë. Jo rotë kështu e tjerë me radhë. Dhe e durdo kitën. Unë thotë kush për Inarama. Inarama ishte puqiste. E faktur bashkë me atë tjetërin dhe i ashtën lavire politike. Po, dhe se aq kur, dhe ishte minimumi asaj që mund t'i thosha. Këto paraj një jave ka ndodhë një vrasje mafioze e rënd shumë rënd që ka trunditur gjithë opinionin publik. Ku është kryeministri? Qa ka që heshtë për një jave? Ku është kryetari parlamentit? Pse nuk flisni? Je personi më agresiv në të gjithë historinë e parlamentit këtu, që ke thyer njerëz pa fund, nga nëna, nga baba, i ke kap njerëzit, i ke thënë, kap e morë për zhelesh këtë. Në për emisionet televizive, ju meritoni plumb ballit, dhe ti më fletë këtu mua për ndjeshmëri, për vrasje e tjera, po nga goja jote gjithmonë ka ndalë vetëm shënja, dhune dhe agresiviteti. Nuk e meriton. E para, me parafolsin, unë s'kisha asgjë. Respektoj pasionin që gjithkusht ka për biodiversitetin. Absolutisht. Këto ligje që na vinë, a e përmirësojnë sigurinë publike? Dhe siguria publike për ne dhe për qytetarët sot është për tokë. Siguria publike përbëhet nga grabitjet me armë, nga vrasjet me armë zjarri, nga kriminalë që lvizin me motor pa targa me javë tëra rreth kësaj godine dhe vrasin aty 50 metra më larg, mos më qeshni. Zoti ministër. Po, të lutem, zoti Alimi. Biznesmenët e vendit. Për zotin Santo, është sigurisht një ngjarje shumë e rëndë. Që pas një dyshim, ai që e ka bërë ka dashur dhe zhurmën përveç vrasjes. Ne po hetojmë. Hetimet janë shumë dështira. Prokuroria po drejton hetimet dhe ka nevojë për nxitje më të fortë. Bëhuni bashkë me policinë e shtetit, sepse lufta kundër krimit organizuar dhe kriminalitetit me jaka dhe kollare nuk luftohet vetëm nga policia, por duhet luftohet nga gjithë bashkë. Partia Demokratike ndan tronditjen e madhe për vrasjen e biznesmenit, bankierit dhe pronarit medias zotin Natan Santo. Sot paraditen mes Tiranës në derën e zyrës tij të punës. Partia Demokratike shpret tronditjen e thellë dhe është në krah të familjarëve dhe të bashkëpunëtorëve të tij. Të tronditur sot janë gjithë qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë. Vrasja sot me mafioze tregon se sa e lirë dhe e pambrojtur është jeta sot në Shqipëri. Ekzekutimi mafioz dëshmon se krimi ka arritur në ato nivele të organizimit dhe të kurajos, sa të marrë jetën e një personaliteti të fushës ti, të një biznesmeni nga më të spikaturit, pa ju dridhur dora gjakatare. Dhjetra qytetarë prezent në zonën më të populluar Tiranës, ku ka ndodhur ngjarja, qindra e mira njerëz, miliona shqiptarë, përcjellin lajmin përmes medias dhe janë sot vërtet të tronditur. Krimi vret në mes të ditës, në mes Tiranës, jeta e skuq sot në Shqipëri nuk është më e sigurt. Sërish sot, zoti Basha tentoi të paraqisë disa shifra kontradiktore me njëra tjetrën, për të thënë shqiptarëve se ekonomia nuk po ecka me ritmet e duhura. Mjafton t'i referohemi tre shifrave kryesore. Numri i të punësuarve të formalizuar në Shqipëri është shtuar me 30.000 vet. Paketa e refasone dhe qasja e re në fshat janë duke hapur çdo ditë vende të reja pune. Shqipëria në muajin prill eksportoi 10.3% më shumë se një vit më parë në kohën kur qeveriste opozita e sotme. Në muajin mars eksportuam 6.6% më shumë se marsi i 2013-s, që do të thotë se në vendin ton prodhohet më shumë dhe eksportohet më shumë.
Falenderit, dhe këthemi sërish në studio. Zoti Bregu, desha një analizë nga ana juaj, si bën opozit Partia Demokratike? Si ka qenë këtu një vit? Falenderit, Landi. Unë, në fakt, për të mos përsëritur pak Zotin Jupe, do dua ta, do pak a shumë bie dakord me të, por do dua ta te kaloj pak duke dhe një loj argumenti se pse ka ndodhur kjo gjë. Mendoj që Zoti Basha e mori Partinë Demokratike në pas një humbje të rënd, dhe i është dashur që të punoj pak kundra erës, dhe të kishte situash erën kundër. Qa duhet të me faktin që është, i është dashur të punoj me erën kundër? Duke sjell disa faktor që kanë qënë, nuk po themi kundështus, por që ja kanë vështirësuar pak punën. Faktori parë mendoj që ka qenë protagonizmi i Zotit Berisha. Dhe këti protagonizmi të Zotit Berisha... Krysh, po, në base, mundet për shumë renditje. Jo, e përmëndu pak më lartë që ishte humbi PD, mori momentin që PD ishte momentin se më të keqë. Po, për në base, ndryshojmë renditjen, por protagonizmi i Zotit Berisha, të cilit i shtohet premtimi ti, që thotë unë do rri 24 orë në politikë, duke i shërbyer Partisë Demokratike, dhe fakti që është deputet në kuvendin e Shqipërisë. Dhe Zoti Basha s'është. Dhe Zoti Basha s'është. E dyta është ajo që e thonë zotrinjtë e Partisë Demokratike, që Partia Demokratike nuk ishte në e strukturuar, pra i është dashur që të mbledhja ato struktura që ka, përveç se do t'i duhet t'i shtojë ato struktura. Së treti, edhe faktorin e opinion bërësve, po themi, e ka pas kundër, sepse për mënyrën se si është zgjedhur, etj, do të thënë, jo i udhurua, jo si udhurua partia, etj, pra të gjitha këto faktor kanë ndikuar në, po themi, shpejtësin me të cilën ka ecur kryetari Partisë Demokratike. Se ne kemi pritur dhe Zoti Jupe thotë që kemi dashur të ecim me shpejtësi dy fishin e kësaj, që ristrukturimit kështë ndodhe për 6 muaj, a i ka ecur me një shpejtësi të vogël dhe unë po përpiqem të shpjegoj shpejtësin se pse a i, pse a i ka zgjedhur këtë shpejtësi me cilën ka dashur të drejtoj Partinë Demokratike. Në lidhje me opozitën, me mënyrën e të bërit të opozitës, sigurisht këto faktorë pastaj, sidomos faktori Berish, ndikon, unë shof një fjalor të moderuar të kryetarit Basha. Në krahasim me Zotin? Në krahasim me një fjalor pak në stilin e Zotit Berisha. Po, s'ka ndryshuar? Por që krijoi një lloj diskordance, ka disa aksione të suksesshme të bërit opozitë të Partisë Demokratike, ashtu siç ka disa aksione për mua, në pikpamjen time, të dështuara në mënyrën e të bërit të opozitës. Unë mendoj, dhe ka qenë mendoj që duhet qëndrimi që ka mbajtur Partia Demokratike me emërimet që ka bërë majoranca, mendoj që ka dhënë efekt në opinionin publik. Shumë sa. Ashtu si sepse kanë qenë konkrete, kanë qenë konkrete për një çështje konkrete, po, ashtu siç mendoj që disa aksione opozitare kanë qenë, po themi, të dështuara. Kush si janë? Po për shembull protestat në rrugë. Mendoj që nuk e kanë arritur pritshmërinë e Partisë Demokratike. Mendoj që Partia Demokratike, edhe unë e kam thënë edhe në këtë studio, që në base nuk ishte gati Partia Demokratike që delte në rrugë. Si tha zonja të pallë në këtë studio, se këshu protesta bën PD. PD, kur bën PD protesta, tundet Shqipëria. Me këtë që më the, Landi më kujtove një argument shtes për ta thënë për mënyrën se pse është vonuar deri strukturimi i Partisë Demokratike, të kërkoj ndjes për këtë rikthim. Fakti se i është dashur të bëj të ruaj një lloj koezioni midis partisë vjetër, po themi, dhe asaj që ka përfaqëson zonja përballë, domethënë, i është dashur dhe deklarata e djeshme ose e pardjeshme e zonjës Topalli ishte për mua një deklaratë e fortë që tregonte, madje edhe zhargoni që përdori, zinxhiri komandues dhe një pjesë e kolegëve tanë. Nardi, cila hallk e këtij zinxhirit je në Partinë Demokratike? Nardi është prurje re, pavarësisht se me përvojë të vjetër. Është në zinxhir apo jo Zoti Jupe? Po një është një zinxhir artificial, jo i zgjedhur. Unë nuk do flas derisa të mbaroj sepse do dua të bëj domethënë oponencën e oponencës, kështu që po pres. Mbaroj. Jo, po e konsideroj të mbaruar. Mbaroj. Atëre, unë sigurisht që vlerësoj, do më thëmë, mendimet, opinionet e kujdo në raport me këtë qështje dhe pa diskutim që nuk jam i detyruar që të dakord të sodhem me to.
Më vjen keq sepse për arsye edhe të fjalorit kufizuar që kemi nuk mund të shpjegohemi shumë mirë për teleshikuesit, por do përpiqemi zotin Zef. Jo, përgjithsisht po flas, po përpiqemi me fjalë sepse s'pas kemi fjalor, s'kemi vizion, nuk kemi shumë gjëra. Çka do thotë që kot jemi dhe më mirë të mos ishim. Te kaloi koleg. Tani po ti ishe kështu nuk do të kisha ftuar Nardi, kështu që ajo. Te kaloi këto gjëra. Po kalojmë tek pjesa previzioneve. Se nuk atëre. Unë besoj që ka patur një strategji shumë të sakt, edhe pse në nivel të një kryetari të zgjedhur dhe të forumeve të tjera ende në detyrë ose të komanduara, sikundër është dhe rasti impersonal apo dhe rasti Sorinës, dhe kjo nuk besoj se ka penguar punën e opozitës dhe performancën e opozitës. Ndoshta të gjithë mund të bëjmë dakord që nuk ka që dhe me mire të mirave. Por, duhet të jemi koshient që operojmë në rrethana caktuar dhe problemi është sa mirë operojmë brenda këtyre kushteve specifike në të cilat ndodhemi. Dhe në këtë kontekst unë besoj se është operuar shumë mirë. Pse? Aksioni opozitar, qëllimi i opozitës dhe pjesa e funksionimit të saj të brendshme, organizimit të saj të brendshme nuk kanë penguar as pak njëra tjetrën, përkundrazi. Kanë ikur në një harmoni, do të thoja, shumë të mirë. Kemi patur një moment, do të thoja, që ka filluar që në momentin e parë, që është e mbrojtjes personave që kanë punuar në administratën publike dhe denoncimi i emrimeve të reja. Aksioni i dytë opozitar, përcjaruar dhe një moment, nuk ka absolutisht asnjë lloj qasje kundër elementëve apo segmentëve të paligjshëm, por ka një qasje në raport me ligjshmërinë, se çdo thot legalizim dhe prishje ndërtesave në proces legalizimi ose afër legalizimit me ndërtime pa lejë jashtë kuadrit ligjor. Aksioni tjetër opozitar ka qenë i pandalshëm dhe ju gjithë besoj se e keni ndjekur, është një shfaqje, do të thoja, si në aspektin SLIS Blu, pra në konceptin e Partisë Demokratike, ashtu dhe brenda parlamentit, që kemi të bëjmë në raport me elemente rendit dhe sigurisë, që ka qenë e përditshme. E përditshme. Ajo që ju sapo shfaqet nga zotë Risani është vetëm një prej dhjetra deklaratave, por njëkohësisht e gërshetuar dhe harmonizuar kjo dhe brenda grupit parlamentar. Sa i takon çështjes zotit Berisha, nuk ka absolutisht asnjë lloj pengese në elementët e organizimit, funksionimit dhe strukturimit Partisë Demokratike nga prezenca e zotit Berisha dhe absolutisht nuk besoj se ka ndonjëri që mendon kundër që prezenca e zotit Berisha me atë që prezenca e kolegu Bregu që ndonjë është në natyrën e vet. Jo, të lutem, kur flet Berisha na shkon në mendje ne se zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike, mua më duket prap Berisha, kur flet Berisha. Po tani kjo është ndjesi që unë nuk kam marrë ndërmend ja u heq sepse nuk hyn tek psikanalisti. Por ne brenda PD-s e kemi të pranuar dhe e kemi të konsoliduar që kryetari i Partisë Demokratike është zoti Basha. E ka thënë vet zoti Berisha që njeh atë për kryetar partie. Në qoftë se tash i zoti Berisha ju mendoni se nuk ka ndonjë opsion tjetër, por e thot formalisht këtë punë, i bie të dyshojmë mbi dyshimet e dyshimit. A është vërtet që brenda Partisë Demokratike ka një lëvizje që duan të kthejnë zotin Berisha kryetar të Partisë Demokratike? Si ishte kjo? U çpatë, pse të trondite? Pse trondite? U habita. A është vërtet që brenda Partisë Demokratike ka një grupim që zotit Berisha i kërkon të kthehet sërish kryetari i Partisë Demokratike? Çfarë na ardhi mbinë veten? Jo, s'ka dëgjuar, nuk kam asnjë gjë un fare, un po habitë. Nuk ka këtu ekstremi. Ai mirë ka qenë dhe me Berisha. Habia që ju po më bëni është shumë e madhe. A është vërtet? Etj. Shikoj, ka shumë pyetje që bëhen edhe pyetje retorike. As nuk do përgjigjeni këto pyetje, ne ju përgjigjemi. Nuk ekziston ajo as i pyetja as si zgjidhje. Atëre, problemi qëndron që jo vetëm që nuk kam dëgjuar, por edhe në fantazinë më të mirë hollywoodiane nuk do ta besoja këtë skenar. Paske qenë andaj, paske qendruar shumë në degën. Me sa duket. Megjithatë, vazhdojmë me pjesa tjetër të zotit Basha është zgjedhur me 70% të votave të antarësisë në mënyrë më demokratike, 80% në mënyrën më demokratike, një antar një vot, nuk besoj se ka më për të diskutuar. Qoftë ai është apo ja kemi dhuruar. Mos shpërqendrohemi nga thelbi i bisedës. Dhe për të ardhur edhe tek ajo pjesë tjetër, sepse me sa duket memoria është shumë e shkurtër ose vëmendja është shumë e pakët, tavolina që ka organizuar Partia Demokratike në raport me problemet e ekonomisë, ku po shkon ekonomia? Mos t'i harojmë në asnjë moment që kanë qenë ndërhyrje
shumë të qarta. Përgjithsisht ju e dini që më pëlqen të flas me argumenta konkret dhe solla shembulla konkret. Dhe në rast se këto shembuj që unë sapo thash nuk i kemi parë, unë besoj se ju keni me dhjetra inserte dhe mund t'i rishfaqim dhe njëherë të shohim të gjithë aksion opozitar. Dhe madje po them dhe pjesën tjetër që ky aksion opozitar ka ikur në një harmoni dhe sinkronizim me pjesën e ristrukturimit. Po flas dhe njëherë me pjesën e ristrukturimit. Ajo që është më e rëndësishme dhe sigurisht u bie dhe unë dakord me zotin Jupe, që kemi nevojën për ta përmbyllur këtë proces në një kohë fizike sa më të shpejtë që jetë e mundur, sepse po s'keni caktuar kongresin. Po tani kuvendin akoma. Ka ndonjë problem kjo e caktimit të datës? Ka problem se s'ka problem ndaj keni thonë datasme. Po nuk mbyllet pa atë. Do vjetoria në një minutë. Atëre, keni kohë 4 vjet. Nëse ne do të quanim serioze caktimin e një date dhe zhvillimin e një kuvendi, thjesht dhe vetëm për hir të kësaj date, në raport me një zhvendosje në parametra logjik të pranueshëm, për ju është normale? Po s'ka zë, ku është anormaliteti këtu? Po të thuash e do të abim kuvendin dhjetor. Po s'kemi saktuar datra, të lutem. Po më falë, po te tani po bini dhe ju një paradoks me vetë. Po ju po thoni pra datë dhe ne po themi që s'ka thënë datë, ka mendim. Nuk është saktuar, nuk ka, ju lutem, zoti Qafoku. Nuk ka absolutisht. Asë një moment ose vendimarje. Është përcaktuar ose është bërë një parashikim. Tani parashikimin, ta marim si caktim date, apo shtyrje date, ju lutem, ti jemi cakte kjo pjesë. Dhe për të përmbyllur dhe për të thënë, pse është i rëndësishëm për këtë do besoj, por sigurisht për Partinë Demokratike, çështja e kuvendit, sepse do të vijë ajo pjesë që thotë zoti Juke, nuk do të kemi më individ të komanduar, por do të kemi dhe individ të zgjedhur. Do të kemi mundësinë që në brenda kuvendit të reflektojnë të gjitha ndryshimet e mundshme në aspektin e statutit dhe ndryshimet e tjera që do reflektohen në këtë, dhe sigurisht me zgjedhjen e strukturave, fillon dhe përgatitja e programit qeverisës dhe konsolidimi i aksionit opozitar. Sorina? Jo, për një pikë që kapi zoti Bregu, që shpejtësia e kryetarit të partisë zotit Basha. Vërtet ne kemi një kryetar që po ecën me shpejtësinë e dritës dhe kërkon që gjithë procesi i strukturimit të partisë të shkojë në këtë drejtim. Tani që problemi që ndronë që duhet kapur një mesatare e ritmit që ka antarësia. Grupet e punës që janë ndërtuar në përrethe, vërtet janë ndërtuar duke pasur brenda njerëz të rinj, të kualifikuar, që ta çojnë këtë proces sa më mirë, sa më transparent deri në momentin e fundit, duke mos patur konflikte ose kontradikta brenda grupimit tonë, familjes tonë. Por shpejtësinë që ka zoti Basha dhe vendosjen e një date të përcaktuar të kuvendit, ne nuk e kemi të përcaktuar. Udhëzim pas udhëzimi ne kemi ndjekur të hap pas hapi çdo gjë që ka dalë nga qendra në të gjitha seksionet. A ka mështetje zoti Basha në bazë? Absolutisht po. E ka në masën, mund të them, është e çuditshme. Edhe te ata të vjetrit po themi ata pjesa. Po, sepse shikojnë një shpresë që Partia Demokratike do ringrit shumë shpejt. Dhe ne e ndjejmë këtë gjë. Zoti Boçi se ngele duke më thënë. Jo, s'ka gjë. Dua fjalë këtu si në parlament, ë. Tani të lëmë sa dorë. Parlament se merr kaq kollaj, po e merr më kollaj. Jo, laj Lirmeta ju më flisni sa dorë thotë ju. Jo, vetëm për ishin. Tani të lutem, përgjigjeni kësaj të parës se pse pyetës ka pohuar dhe vet. A është vërtet që brenda PD-s ka një grupim që kërkon zoti Berisha të kthehet kryetar? Tani zoti Olli ju a dha një përgjigje në mënyrë eksklamative, po i referohem një përgjigje që t'ja përgjigjen time. Dhe unë them që nuk duhet shtruar asë si pyetje, jo më të ketë një përgjigje. Jo, pyetje pasi hipoteza tila që lindin, domethënë pjesën e fashethemeve nuk mund të jenë pjesë e zyrtarizimeve të debateve politike, pasi dihen ato topat e borës që pastaj bën orteqe dhe më shumë këto janë gjëra që kërkojnë të fusin disa, domethënë, spica në një proces shumë transparent dhe të organizuar mirë nga Partia Demokratike. Çështja është, un kam atë këndvështrimin tim për pyetjen dhe për përgjigjen dhe më duket se e dhash, ndërsa për çështjet që u debatuan
sidomos me qenë se replika ime u përqendrua tek mua dhe zoti Zefi, un jam dakord që bërja opozit mund të ndjeki dhe linja të tilla siç ju i tha, por e vërteta sipas argumentave të zotit Holli është që në ato linja zoti Zefi i kemi ndjekur në mënyrë permanente. Kur themi në mënyrë permanente, kemi bërë denoncime të përditshme përkatëse në media, në parlament dhe vazhdojmë t'i bëjmë dhe t'i ruajmë këto linja. Nuk është se jemi shkëputur nga linjat, unë vash një këndvështrim më global, jo, më të zgjeruar, unë dua që ju të dilni nga e niveli i dakor, faleminderit. I bashkëfaqësisht. Po, sinqerisht faleminderit. Unë përcaktova fusha. Ju vazhdoni bëni opozitë me ish-ministra, ju doni të vinin në pushtet me ish-ministra. Dhe një herë. Unë përcaktova fusha më të gjëra në pikpamje të vendeve ku bëhet opozita dhe jo të linjave. Në fakt, çdo opozit ka strategjinë e saj të bërit opozit, por në një mas të madhe, bërja opozit ndikohet nga mënyra si qeverisja. Sepse ne jemi oponenca, ne presim pjesën e veprimit qeverisjes dhe të bëjmë oponencën. Jemi opozit vigilente, e përcaktova që në fillim fare dhe nuk e thash kot këtë. Për çdo abuzim ka dalje të përditshme. Për çdo abuzim ka denoncime në parlament, siç ju a përmenda. Edhe për kontrollin mbi territorin, edhe për çështjet e shtetit ligjor, që ngjarja më freskët është vrasja e bankierit 20 metra larg kryesisë kuvendit dhe për çështjet e ekonomisë. Atë flasim për vrasje që janë bën kohën kur keni qeverinë si APS-s që janë hapur. U vrat deputetit tek dera e shtëpisë. Janë hapur kaq vende. Hollnayer gjithas. Duhet po bëj opozitën tash, atëherë ishim në majorancë, jemi në opozitë dhe po e referohen ngjarjet të opozitës. Dhe një tjetër thash si denoncim politik sepse ju referova dhe deklaratës së zotit Ristani, ndërkohë për çështjen e ekonomisë. Edhe pjesa më sensitive është pjesa rritjes taksave, e mos rritjes pagave për 3 vitet e ardhshme, e rënjes ekonomike, e mos rritjes ekonomike si pas parashikimeve të FMN-s, është një 1.7% që nuk tregon asë gjë për ekonominë shqiptare. Të gjitha këto i kemi denoncuar dhe në përmjet takimeve në tavolinat organizuara dhe në përmjet deklaratave politike dhe çështja që reflekton më shumë në pjesën e ekonomisë, ajo që prek më shumë qytetarin shqiptar, dhe që e kemi denoncuar dhe vazhdojmë ta denoncojmë, është rritja e papunësisë. Zboni dot opozitë merit Van Gogh-en për çështje ekonomike, sepse është vetë Instituti i Statistikave që pohon rritjen në gati 19%, 18.3%. Zboni dot opozitë merit Van Gogh-en për çështjen ekonomike. Atë po them dhe unë. Të gjitha deklaratat. Ne neve ta gjykojmë, dash pranoj, dash mos pranoj. Kishte diçka? Vetëm një çështje. Unë e mirë kuptoj deputetin që thotë ne jemi një opozitë vigjilente, por meqense siç e tha dhe zoti Jupe, ne futemi në një vit elektoral, opozita nuk duhet mjaftohet vetëm me faktin e të qenurit vigjilent për të kapur gabimet e majorancës, por duhet të kalojë një hap më tutje për të jetë gjinë vet. Dhe unë zbërtheva strategjinë për të dhënë dhe alternativën më të mirë, sepse po futemi në një vit elektoral. Sigurisht, është dhe ofruese. Dhe një herë tjetër, lan se nuk e çova fjalën deri në fund për efekt në prerë. Jo, dhe diçka të vogël. Jemi ofruese sepse e përcaktuam. Pothuajse në gjitha projektet. Pothuajse ne kemi dhënë alternativën tonë zgjise, edhe për çështjen e legalizimeve dhe për shumë çështje ligjore. Pra, shprejmë alternativ, jemi ofrues si opozit. Dy ditë më parë alternativa për reformën teritoriale. Po, dhe alternativa dhe fundit. Dhe pjesa tjetër që dua ta atakoj, sepse është pjesë e debatit, është ajo që ju thatë që kemi një zë të moderuar të kryetarit PD-s dhe një zë më të ashpër si pas profilit vetë, ju jeni shumë i sakt, pra jemi në kuadrin e pasjes së dy profileve që nuk është se distancojnë njëri tjetrin, por plotësojnë njëri tjetrin. Sigurisht mungesa e kryetarit në parlament dihet që është handicap. Kemi vetëm tu kemi ngjashmëri midis opozitës dikurshme dhe opozitës së sotme. Është një element teknik formal, cilin, thënë se cili nga zërat e Partisë Demokratike mundohet ta përmbush. Një nga ata, sipas profilit vet pasionant është zoti Berisha. Okej. Okay. Publicitet drejt kemi pjesën tjetër të misionit. Faleminderit, i kthehemi sërish në studio. Zoti Jupe, pak ditë më parë ju keni bërë një shkrim, keni botuar një shkrim për ministrat që ishin në Amerikë dhe në farë mënyrë ishin kritik shumë e fort për opozitën, për ata që ishin në kuvend, sepse kishin kap një detaj që opozita nuk ishte reaguar.
Në fakt, nuk është pak ditë më parë, ka disa javë që është bërë. Ditë, ko më parë disa javë? Ne prandaj jemi gazetarë që të kapim gafat qoftë opozitës, qoftë qeverisë. Kryeministri e tha në parlament, më falni, tha se mungojnë 6 ministra se janë në Amerikë. Dhe opozita është atje dhe nuk bëri asnjë reagim. Unë mora informacion dhe delte që ishin seminar në Amerikë. Tash i të shkojnë 6 ministra në Amerikë, unë nuk e shkojnë normale për seminar. Kur ikët një ministër, një, jo 6, për sëri duhet të diskutoj qeveria. Dhe qojmë në... sepse seminari vazhdo një javë 10 ditë. Por mua më bëri përshtypje, thash që opozita nuk e kapi këtë. Dhe të thoshe, ç'është kjo? Aty me një herë merrte zjarr opozita. Kishte rast. Nuk besoj se është një çështje kaq me ngarkesë politike. Jo, nuk është. Pasi ka dhe interpretimet e tjera që ndoshta na hiqnin vlerën e fjalës son dhe kur e bën media është më ngjitse dhe për këtë normal ka falënderime nga ana jonë. Faleminderit. Media ka ndarjen e tematikave të problematikave. S'mund ta bëjmë çdo gjë të vogël ta bëjmë problem politik. S'është pak më faleminderit. Tashi mund të vazhdojmë me temën e sotme? Unë kam një vërejtje për zonjën, me gjithë se unë e përgëzova që hyri në këto... Ani ajo sa shere, që vërejtje kjo? Ajo bërë një deklarat. Ajo tha që ne përgatitemi për zgjedhjet parlamentare të pas 3 vjetëve. A dhe thatë kështu zonjë? Po, sfida me madhe Zotit Basha është... Po, zgjedhjet parlamentare. Po, u mendoj që ka një sfidë tjetër për pare, cila është pas një viti. Dhe këto janë zgjedhjet lokale. Dhe kjo është prova e parë e partijës tuaj të dalë në opozitë. Specifike, lokalet nuk mund të specifike. Zonja tha që nuk është ma tregues kryesor zgjedhjet lokale. Nuk është tregues, po, zgjedhjet lokale. Mirë, ju lutem, unë nuk ju ndërpreva juve. Unë këtë e lidh me disa thasheteme të tjera, që nuk janë vetëm thasheteme, që bëjt një deklarat që të shtijen zgjedhjet lokale. Po, së shte vërtejt është? Më falë të shë. Që përshpëritet në për media se opozita përgatitet të mos marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Që shtyhet pa fund zgjedhjet brenda partisë, dhe zgjedhjet brenda partisë nuk do të japin kohë Partisë Demokratike të përgatitet për zgjedhjet lokale, sepse mendarin e readministrative do të krijojnë dyfish probleme për zgjedhjet lokale, sepse ndarjet do të jenë të reja, struktura do të jenë të reja, partia duhet të strukturohet sipas kësaj ndarje territoriale, dhe në këtë kuptim, mua më duket që këto deklarata janë të dëmshme për vetë masën e Partisë Demokratike. Po kush i ka bërë zotë ju, besë të shi të bijem dhe akord për çështën e kërimit? Po mi pra, këtu bërë një deklarat që ne përgatitemi për zgjedhjet parlamentare të pas 3 vjetëve. Ja që këtu ka keqin të pas 3 vjetëve. Mirë, në regu. Në regu, në qëse ju të rriqeni, edhe unë të rriqen. Por, unë mendoj që beteja e parë politike e Partisë Demokratike janë zgjedhjet lokale. Po, sepse ne duam të qeverisim dhe ju, në qëse nuk dili mirë në ato zgjedhjet lokale, nuk është tregusë zgjedhjet e... Zonjë, do të kini shumë probleme brënda jush. Do të kini shumë probleme nga grupet e ndryshme të janë brënda partisuaj. Ato do të apërdorin këtë si një atu për të goditur dhe eqen e partis tuaj. Për të thënë që ja kjo udhëheqje u provua, dështoj tani të... Nuk ka grupime brenda Partisë Demokratike, sepse... Po edhe kjo që thoni juve, edhe kjo që thoni ju zonjë, është e gabuar. Jo, ne i kemi të integruara, dhe i kemi të integruara të gjitha... Shiko, në çdo parti, zonjë, në çdo parti ka grupime. Në çdo parti të madhe ka grupime. Ka grupime moshe, ka grupime ekonomike, ka grupime kulturore, ka grupime teritoriale të tjera. Pa ju nuk mund të mohoni që në një parti të madhe... Janë të inkorporuara të gjitha grupimet që janë në brenda familjës të madhe. Të mund që në partinë socialiste ka grupime midis grupit që është i qeveri dhe grupit që ka vetur jashtë qeveris? E mohoni ju këtë? Po kjo s'ka lidhje. Nuk mund të mohoni. Pra, ka grupime edhe në opozitë. Kjo që thoni është e vërtetë, sepse ka ndarje interesa. Ne nuk kemi në momentin ndarjeve të interesa. Pra, këtu juve ju pëlqen që unë të them që ka grupime në PS, po kur them që ka grupime interesa edhe në PD, kjo nuk ju pëlqen. Jo. Por ato janë i dashur. E pranoni apo se pranoni ju? Do vendosim një emërues të përbashkët në raport me atë që themi? Ju lutem, këto janë probleme brenda partisë suaj. Çdo parti e madhe i ka këto. Një familje
Me 6 veta ka probleme, atere, jo më një parti me... Atere, zëdhe juve, parashtrimi që bëri zonja ka 2 aspekte. Normal, çdo parti serioze hyn në çdo situatë zgjedhore për t'i fituar ato. Dhe Partia Demokratike normal do hyjë për t'i fituar me organizimin e ri. Por, ajo që kërkoi theksoi zonja ishte që nuk është testi ky kryesor, pavarësisht rezultatit, që tregoi efektivitetin ose gjenerimin e energjive të gjithë strukturave të reja të Partisë Demokratike. Kjo është pamja juaj. Dhe ne nuk mund të themi, nuk mund të themi që kjo deklaratë bën që ne nuk jemi të angazhuar në mënyrë absolute. Kjo në mënyrë absolute, sepse unë thash një gjë tjetër pak më përpara po i referohem. Përdora një fjalë, çdo parti ka taktikën e vet, sepse çdo riorganizim në prag zgjedhjesh krijon energji të reja të fuqishme me synimin për të marrë këto zgjedhje dhe pikërisht unë justifikova një vones formale, që është karënsin e vetë, por është formale, të datave kuvendit të Partisë Demokratike, sepse ne procesin zgjedhor e përafrojmë edhe me hyrjen në vitin zgjedhor, që e thatë shumë sakt, jemi në qershor. Pra, çështja është që duhet kapim edhe aspektet interpretuese, sepse nuk është qëllimi ynë kryesor që themi, ne edhe mund t'i humbasim, po kjo tregon që Partia Demokratike do fuqizohet. Jo, ne po bëjmë një parti demokratike të fortë. Ka provën e parë dhe kjo është e vërtetë. Dhe do hyjmë me bindjen për të fituar këto zgjedhje. Dhe me bindje shumë të fortë me këto struktura të reja, sepse ky është aksioni politik i një partie serioze. Me këtë jam shumë dakord. Mund të shtoj vetëm diçka. Patjetër. Duke vonuar, pra ju pranoni që ka grupime në Partinë Demokratike. Nuk mund ta mohoni këtë fakt. Të nuk mund ta mohoni. Nëse mohoni, nëse ju mohoni realitetin. Falë se s'dua ndërpres për shumë arsye respekti. Çështja është, nëse ne themi në globalitet që në partitë të mëdha ka grupime politike, atëherë për rrjedhoi logjike edhe në PD duhet të ketë. Po. Dhe ne nuk po themi që PD ka dhe drejtuesi i këtij grupi është X i tjetri. Zhvillimet e reja në Partinë Demokratike mund sjellin pagënaqësi të pozicioneve politike dhe normal, pagënaqësit nuk duhen interpretuar edhe si grupe, por duhen interpretuar si pagënaqësi. Se sa mirë e gjen një vjetër vetën e vet në organizimin e ri është perceptim personal. Se sa mirë e gjen grupe caktuara vetën e tyre në brenda organizimit të ri të Partisë Demokratike është zgjedhja e tyre. Pra nuk mund të flasim tashi për ekzistencën e tyre sepse nuk ka përfunduar procesi.